Pas fitores në pej kundër Istogut, futbolistët e Lirisë shënuan edhe një fitore tjetër. Ata sot në stadiumin përparimtaçi në prani të rreth 600 shikuesve mposhtën skuadrën e Llapit me rezultat 5-2. Bardhëzim mundësinë e parë për të shënuar e krijuan në minutën e 8 nga kjo gjuajtje furishme e Alban Dulazekës, e cila përfundoi pak centimetra mbi tërthoresën e portës së portierit llapian. 7 minuta më vonë zhbllokuan shifrat. Balon Bytyqi asiston për Fiorin Berbatovsin, ndërsa që ndërfilmuesi i Prizrenas nga kjo pozitë ballore realizoi për 1-0. Në minutën e 28, futbolisti i ri, por tetë talentuar, Blendi Memaj, pas këtij kombinimi me Lirdon Fetahin, ngriti përsinë në 2-0. Pes minuta para përfundimit të pjesës së parë, Llapianët shënojnë në portën e tyre. Fisnik Ramadanaj harkoi ulët për bashkëtarët e tij, mirë po topi goditi Egzon Sinanin, i cili mposhti portierin e tij Armen Blakçorin. Me shifrat 3-0 përfunduan 25 minutat e para. Pjesa e dytë nisi me iniciativë të futbollistëve të Llapit, të cilët madje edhe ja dalin të shënojnë. Luhej minuta e 57, pas arkimit të Arbës Sulejmanit, Getuar Dragusha me kokë ngushtoi e përsinë në 3-1. Në minutën e 64, i riu Blendi Memaj kaloi edhe portierin Blakçori dhe me lehtësi shënoi golin e tij të dytë, ndërsa të katërtën për ekipin e Lirisë. Në minutën e 77, Liridan Fetahaj me këtë gol ngriti e përsin në 5-1. Dhe, kur të gjithë pritnin për fundimin e ndeshjes me këtë rezultat, në sekundet e fundit të lojës shtes, Ilir Blakçori shënoi epilogën përfundimtar, Liria 5, Llapi 2. Me këtë fitore, skuadra prizrenase ka arkëtuar edhe 3 pikë të reja, dhe me gjithsej 7 gjendet në pozitën e 5 të tabelës së klasifikimit. Sot janë zhvilluar edhe 3 ndeshje të tjera të javës së 5 në Raiffeisen Superligën e Kosovës. Ja dhe rezultatet: Prishtina Vushtria 1-0, Trepqa 89 Hajvalia 2-0 dhe Drenica Istogu 1-1. Dje Gjilani ka mposhtur Feronikelin me shifrat 1-0, ndërsa nesër zhvillohet ndeshja e fundit e kësaj gjiroje ku takohen Drita dhe Besa. Gjiroja 6 zhvillohet në fundjavë dhe takohen Istogu Gjilani, Besa Liria, Vushtria Drita, Llapi Drenica, Trepqa 89 Prishtina dhe Hajvalia Feronikelin.